O, mishi, u, së doj kam. O, së doj kam. Do të me sallagonja të tre. O. Elzeto. Përshëndetje njerëz, jena rikthy me videon e radhës. Bëri ma ca vogla kum shef një atë. Nëse ku na met. Jena rikthy me një video të radhës, ku për momentin gjindemi këtu në mahallë edhe na ka ardh një kargo. Kish ardh një mesazh më kish thonë se po porosit qaq shumë, se jo gjithkush i ka kushtet me porosit, e koj diçka, e koj diçka. O vlla, para, nuk o që du me kallzu a kam kushte, a s'kam kushte une. A të marrë vesh. E dyta, pa e ditë punën, s'ban me folë. Për shembull, shumicën e këtyre porosijave, unë i kam gratis. Shumicën. Mëse që jam youtuber edhe i nxeri produktet në për video, domethonë, shumicën e produkteve i kam gratis që ma japin firmat një farë kodi që muj me porosit. Domethonë, nuk e bëj për me kallzu se une kam pare me porosit ose në sen, po për ndryshe, përderisa i kam gratis pse mos me i shfrytzu. Si do qoftë, ka një kargo. Tash kena me qenë me pa se çka ka mrena. Domethonë, ka shans një 2-3 produkta, 5 produkta me konë mrena, po kena me pa tash kur ta qelmi. Okej, tash ta qelna pakon, për ndryshe bashkë me pakon, një espresso ma kanë ndreq. Edhe shkon unboxing me espresso. është thikë, është shumë të fortë e kam. Kjo është shpata e Aleksandrit të Madh, që më ka lënë amanet mua. Shali jam, ku jete? Sa herë kur ka kargo, ki ven këtu. Se menon që për këtë kena marrë, të hu, shalu, ik këtu. Ik këtu. Pas mi Bajgi, oh, për Simbën vallaj, bajgis, oh, va, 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 va. Ah, mirë që erdhe. Mirë që erdhe Simba, se këto ka sene për ti. Okej, këtu e kena një fërqe. Interesant o kjo fërqe. Kjo është fërqe për në WC, me nërë me thonë. uh, ama ishte praktike edhe e mora. Ktu kena një printer, printer mi thonë, se kjo është një laps, në fakt 3D. Ti jeni të vrejt tash ko me qelë. Edhe, keni me vrejt se shka është. Do me thonë, këto janë ngjyrat. Domethonë, kjo i ka ngjyrat me plastik, këto e kena lapse, edhe me ketë, domethonë, mujna me ndrejt shka të dojna me këto. Për shembull, e të rusket, këtë të naltë e ka, hop, për të poshtë hop, edhe e shkrin këtë ngjyrën, edhe mund është me ndreq shka dush. Po kësaj duhet me i vnu bateria më duket, a, me mushi, me struj më duket puno kjo, ve. Po. Okej, nëse vendosin naj sen me bo me këtë, ka me incizu në video. Laps sikur printer 3D, që janë ato që ju shtin kësi plastika edhe mund është me ndreq shka mos me ato, me ato printerat. Si të ndreqin naj sen keni me po. Okej, tash, këtu i kena dy partesha, e para që kjo, edhe e dyta është, që ki duk si tjetër. Do me thonë, e para është I love my family, edhe e dyta është një xhemper. Cila ju ka pëlqy mas shumë të piktimve, kallzoni në komente. A I love my family, apo kjo xhemperi Gucci. I pres komentet e juve. Për ndryshe prit një pak se tash kam ja vesh Simbës, ta shifni se qysh i ri. Shire për si bebe u ka bo. Shka ki? Shka ki që jam unë ta unë Bebushi. S'levritit. Ajo tash kena me ja desh këto teshet. Ka dalë, më zbon filma. Kena me ja desh këto, kena me ja vesh tjerat. Hajde. Nëse ju kanë pëlqy veshjet e Simbës, kallzoni në komente. Që Kingin erdha pet. Kremat. O, se mush. Okej, dhurat mas dhurate. Kësaj here i ka buzëqesh fati Simbushit. Pet Shopi Pet Center i ka dhuru ushqim, zall edhe një loj Simbushit tem të bukur. E tash kena me qel pak ushqimin, të shohim se a ka me pëlqy Simba këtë shijen e kësaj ushqimit, po si do qoftë, para se me qel ushqimin, ta shoh njëra ka me lujt me këtë lojë. Pra, Simba ze është për gjumsha. Nëse në përgjithësi këtë ushqimin Simba e ka qef, me thonë ushqimin prej firmës Advance, që mundi me gjetë vetëm te Pet Shopi Pet Center. Për ndryshe, Pet Center gjindet te qendra tregtare këtu në Shkup, te Eastgate Mall, më saktësisht te parkingi te kati i parë. Ej, çka po me bëti? Oh! A keni pa qysh thojnë, kafja e mirë, pijet me njerëz të mirë. Espo edhe Maki. Ku? A mu me gjetë njerëz në kushë? Hajde, a mundi me gjetë për qëtu kushë? Kushë është qaj që të pa një zë ma kala zë? Po, ja, s'ka ma që më zë. Krija si shifët. Si ta gjeni, shkruni në komente. Po keni me pa për pak, po apet shkruni në komente, e kena gjetë. Si ta gjeni që është suxha, shkruni në komente. Qysh? Si ta gjeni që është suxha, në ta shkruni. Po kallëzo, vëna se. Suxhuki nuk tashme. Daj më mi kam prish që shnia, planet u. Bane një slow motion, tu ecë ka ne, hajta shi qysh duket. Bone, bone, slow motion, bone. E kena bo slow motion, ta bëjmë. Kuje, na sera e mirë, si na po moti, kujto. E mirë. Qyre, dhe më thonë, uh, beso që ka nërë ndodhë me na i kanë edhe mos mu pa moti nuk bëhet vonë shumë. Se nuk ka naj farë rëndësi ajo edhe mu pa për ditë edhe mos mu pa hiq. Njëjtë është. Një mali. Një mali me helm, një mali me helm më shia. Fundju. Ke more që? A ka mundësi mos me prek, le çka, a ka mundësi veç mos me prek. S'ki nevojë me prek. A, Rri. gaga. More. A ga, ka një gaga edhe Ku e kësi. more? O, le Kisha çka, me ble, leje one. mos prek. Qaq di me të thonë. Seve me prek. Hajt, që erdh, sa mirë me kesh të bo muhabet me Naserin, kesh të pi kafe, kesh të kënaq në vend, ki suxhuk i kalp na prish atmosferën. Edhe këshish ka pi, burrat pinë sok me cef. Po si e burrë, me thonë, se burrat pinë kafe. Qereja krem, që na laj për bërka kron dikush. Edhe unë e përdor, jo Naser. Oh, Edhe unë me kroni kam. grupi kronshat. Ku je vëlla zë? Si na po moti. Së gjo. Për me përdor kronin do të me pas flok njeri. Njeri ka mjell në klokt. Dush me pas pare për me mjell. Ta ka top. Ne Ose edhe kena por edhe si mjell na flok. Pse se kena flok? Oh. pa lidhje i thonë që këtë lavish më së mundë. Hajt, hajt. Hajde, ta pinë nga një kafe, se seriozisht. Kafja është sen shumë i fort. Kush e ka zbulu hallalli kohë? Kur ki me ndreq këtë? Oh, kujtova se me të dhënë pare. Këtë kur ki me ndreq? Këta. Se di. Jam të prit ti he. Të ma ndreqish. Qysh vozit me me këtë? Për qatë kove të fundit kështu, hejt, Po. ju ka shtremu qafa njerit, Po normal. Hajde. ti retrovizorit. Se? Se ndreq, hec për para, pa ku, ku, ku të hi këtu? Ku të hi këtu, hec. Bismillahirrahmanirrahim, shire me katanën, ala e ka këtu. Se ka la, aha, katana. O, ti një men, po vozit me si njeri, losh kam se valla kam trauma për teje. Ja. Vozit si njeri. Se veç i pres ti keri ti dalin dellat në ditë. Shka kam i dalë me kerin dela, shej të folë, aty për kush e vozit me këtë kerë. Po për kun razi, Po, a mush me po. shti në bërzin let, but, pa e dhënu keri. Me një gisht? Hajde. A, qështu? Pse ki nevojë me e propla? Go, ba, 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 ba. Na, kështu shka po, o, ty, o, jo. Do, gropa kive, a, a, va, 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 va. A është kërjata jemi? Po, kerjat është ama unë jam Ne, ker. Po, vozit be, vozit be si njeri be. A si pove në ndryshim të gumata. As po dhe ndryshim ai. Kom nuk dimrit, më me shu shtaj në gjene. Pse vampira, pse vampira. Sholla mes gjallë, se sholla mes gjallë. Qia ba, qia ba ishe kështu, apo? Hajde. Qysh, se s'jam tu marrë vesh. Qa shi, qa shi? Po, qa shi, e di. O, po zitë mirë dhe... Ka da se kemi ma ti gjomë. Ka dalë ti, jo, unë, olo, shka. Ka dalë ti. Se ja ma kështu. Po ti e do i ngropa. Ti e do i ngropa. Ja be? Ja be, po be? Po në me e ki, ja. Po ngropa, normal. Që, unë alë, që qërë ma në fund, mo, unë alë. Unë alë, nejse edhe unë penali, se... Ja, ja, mos e nal, mos e nal, mos e nal, pash, ai mos e nal. Pse? Pa. Oh. Oh, Shtio momenti. Shtio momenti. Ai, ai. Kësherëm një mu, kësherëm një ketë, ki s'di me, s'di që shme... Shka, shka e ma kështu, hajde nale ma mirë, se vitëm nervozua. Të ka prish keri, pa no, keri i ka bo dikur 6.000 euro, shti i bon 900 euro. 900 euro? Po. Jo, vallaj, 5.000 euro të buta kush do me ble. Ik njerëz ta koordinoj pak sa aty aty hup ket. Rrugët aty hup. Kem çarshi këtu të aroma. Të aroma. Ma ka dhonë një parfem aroma. Aza, azaro. Aza, shisha, ja, shisha. Edhe, për shembull, nëse doni me i nal këto farë njerëzit me s'mu afru, po çka bëni qishtu. E shë që shiki. Për ndryshe një parfem shumë i fort. O, a këtu jeni alo? Se kam pak punë, jam tu li. A këtu jeni, a? Alo? Ah, okej. Rëni, rëni këtu, rëni. Nëse tash për momentin jena këtu në Çair, ja, apet me sugjën jam, para më në, Po, tanë me dita. sugjë me ma polli, ne. Me Po, ma si që një të po, këtu e kena xhamin, edhe këtu e kena Fox Gaming. Edhe që aty është një Fox Gaming. Do me thonë, këtu të Fox Gaming, si që një të po, Fox Gaming, te kjo dera këtu, ka Sony PlayStation. Jo dini më këto që janë, i kështë me lujtë, si sejnë. Si që një të po, do me thonë, objekti, këtë lojat e mundshme janë këtu. Këtu kena do dosta që janë të lujtë, qështu. E kom pru sugjën pak, ta Të fitoj mësoje. një 6-0. Se, i thash, a Me dina ti veç, jo, e di çka muj me lyt, veç UFC muj me Shikoj, lyt. me ti. UFC, real life a kështu? Jo, jo, kështu, kështu. Kështu të ta çaj. Se kështu i madhi e Ja, shumë unë, së unë, roki. unë, Sony Smirna, si dush për një me kështu, UFC Ja, për ja, lami. UFC aty në, e di çka është, be, e di çka të baj. be. Sa khatoj, edhe futboll edhe, edhe UFC. E di çka të baj. E si kështu, si si Khabibi të baj. Kur e koni i vogël shumë e ka këshirë Bruce Lee-n. Edhe Pak, i kanë edhe met ato Jet si Li-n, do. e. Nëse nuk ka tema janë kjo, të lutna, O, mos mos himi njerëz si filma. Dhe më thonë, i thash, hajde shkojna, thash, a di dikun ku mujna me lujt në FIFA në sen? Po e moni ku? Te Fox Gaming. Okej. Kena ardhë te Fox Gaming. S'po kam konkurrencë, be, s'u desh mu bove çka që i fortë. S'po kam me kanë me lujt. Veç online po duhet me lujt. Ama, shka me boshti se unë për shembull, Po banu i fort edhe luj me ti. Po, një herë me ngombe, një herë ngombe, një herë ngombe. Unë e Sony s'di me lujt. Po e di. Qashtu që shumë murën vesht. Ti, kjo ardhë me lujt Sony, unë kam e shku me lujt Counter. Ah, po anë vetë kanter të fitoj. Si mos të të roki me papuk që pin krove në krov, ale Odin mos të më kafshë. E, dhe me thënë unë jam shumë i Hajde, hajde, fortë. hajde shkojna te kompjutera, hajde. E Ajo që e bën më të veçantë Fox Gamingin është se grafikat ka 30, 80 edhe 40 90. Në njëjtën kohë, domethënë, edhe monitorat i ka me 500 Hz edhe 540 Hz. Pra, këtu, për me lujtë LAN me shok, mu knaq, mos me ja bajt galën po të koqitet kompjuteri, apo po bje interneti, Fox Gamingin e keni zgjidhje. Në të njëjtën kohë, do me thonë, te Fox Gamingi i gjeni edhe mouse-at Logitech Superlight njisha. Po, a është e gjithë kjo? Jo, nuk është. Tash ju kallzoj edhe diçka tjetër. Ajo që e bën një lojë mas komoti. Po pa dyshim se kariket janë. Kariket i ka Titan, Titan. që janë shumë komod për lojë. Fox Gaming në në motor. Fox Gaming. Në qofë se s'ki naj shok që të qaros, ka të kije. Ka të kije. Ti kush qaros? Halka. A duhet me shoshnia vesh për korist bendit sot? Duhet, Duhet, a? duhet. Vallaj çdo shoshnie ka kanë jatë, që kështu si une. Që vallaj va. E ka kanë jatë, që kur s'pagu. Kur s'pagu. I ka marrë skuletën në shve. Në shve e Pa ka marrë. me kartic? A ka me kartic? Ja, ma ajo a ka me kartic, është e vërtet, a kupton, se do njerë njeri si merr parët, po i kon kartic. Ama është puna se ai e di se ku paguhet me kartic, ku s'paguhet me kartic. Edhe momentet ku ka disa dyqane që s'paguajnë me kartic, më fal vëllai në kartic i kam. ve. A ke që rri? Nuk shkon te KFC-ja që ka me kartic me punu. Pi porcit ve si mu ka pikën ve, am qënë dikon me ongër buk, am qënë dikon me ongër buk. O dasht me e pru te ragazzi se veç këto din me bo hajën që që është mas miri. Vallai e bajnë. Bila e bajnë. Nëse ama kështu realisht me fol, nuk je ti kompetenti që mund me kallzua e bëjnë ase bëjnë, se ti s'ki sos gastronomie të marrësh. vesh. Kush je ti me kallzua e Ama bëjnë une ase bëjnë? ha. Po ti haje, ama kush Une je ti? ha, Kush une- je ti? Kush je ti? Kush je ti me kallzua e bëjnë ase bëjnë? Çka ki të sos ti? Una, A ki fakultet sos? pse ato ketë kur gjë s'kan të kryme, Kush be? që ato që e provojnë hajen, pak. Pak. Edhe, po, pak ato që e provojnë, edhe? Edhe? Si, po, ato s'kan të kryme kur gjë. Ai veç shihen, guha. A është e mirë, a s'është e mirë? Çfarë sprovave kam be një jetë, a e dini be ju, ju, veç po ju kallzoj, a e dini çfarë sprova unë kam një? Se një, nuk muj mi o përshkrujt. Nuk muj. Bismillah, si qelët, sabaj, une filloj me sprova. Që, nëse doni me ditë një njeri që duket rafsh dunjojën, që? Shire? Rafsh, vallai rafsh. Veç një vi, me jam nuk edhe. Vallai rafsh e kam dënjojnë. Po me e marrë nga zemrës, ë, vdek shumë më, më i ri vdek. A une çifti jem gërë jeton shumë, a, këqyre. Para më duk na sikur jam 15 vjeçar. A në fakt, kur ju tham njerëzve se i kam 35 vjet, të nave mos e za e batbe. A po Pa do me sha thonë- zotin, sot më ka ra rasti, u ka desh me ja kallzu letër njoftimit njerin, se s'm besoj ke që i kam 35 vjet. Të ke s'ka shansa të i ki 50. 18 minimum. Po normal, o ti i ri jam i bukur. Kjo është mi ja bo qefin vetit njerëz. Midis ragazit, qefin mi ja bo vetit o. Lëshkomonat e mi si zakonisht une pizzën quattro formaggi e ha. Edhe kështu çfarë bukurie ka pizza. Po, Ama Kqyre, me kësi une... bek, me kësi Kqyre, kqyre shak. Me kësi Ka pamje dale, beso shak, që une ma të foli, prish kejt. ka dale se foli. Ai ha kashkavall, vlla, une ha mish. Që vlla, që që është njeri mishit, jo njeri kashkavallit. Kashkavall njeri, Une nga ha- italiano. une ha Mu, healthy. vlla, Mushu, mish. Vlla, Vegan jam shqiptaroni veç mish. ve, vegan jam une. Mish. Vegan jam une. O, mish, u, su doj kam. Oh. O, su doj Oh, kam. wow, wow, Duhet me wow. sallagunja dy tre herë. O, E nxeto. A çtu çtu çtu, a çtu të prita. Vallaj tu kall, pasha Allah një tu kall, po si tu kallzue. Një nxehme e nxeh e, e ase e lezetshme. E murët vesh që atu përzhit. Një nxehme e E lezetshme murët desha vesh me që thonë, atu po s'mujsha me thonë. përzhit. Vallaj atu kall çke. Shire picës aty dol, timi për momentin mi nxehtit. Sa ftohtë e kije. Jo me nuk ka punë ftofti kjo një me Valla bila e gjej. Po pris natën njerë një të ndone. Okej njerëz, ej. Që mi heqë jam va. Oh, më ka qenë. S'bon stila të kumton një qine, që mëra me ma kthej, ki që s'ma- s'ma kthej, ke e di. Ki që s'ma kthejke. Nejse njerëz, hajde, ta nali ma shumë videon se s'e duru ma. Kalofshit bukur. Video klipi ishte kjo, shpresoj që ke pëlqy, mos harroni me bo like. E dini çka do të me bo, hajde. Kalofshit mirë, shihemi videon e radhës.